Në ditën ndërkombëtare të shkopit e bardhë, ashtu si që njëtë ndryshe dita të verbërve, kryetari i kësaj shoqate Ndoc Zbieshka, thotë se jemi hasur me disa probleme dhe të regon një ngjarje të pazakont. Sot në dita ndërkombëtare e shkopit bardhë, por ne jena hasën disa loj probleme shumë të mlaja, të cilet ne jemi 4 shoqata me aftësit kufizuar, disa herë keni kena tentue për të atakuar kryetarin e bashkisë, dhe shefin e qarkullimit për punën e autobuzave, si që kena unu edhe në djeni, cine e në ullin për krash në tokë. Jo ma lërgë, se para një javet, shoferi mësat ka për shilma e t'ullin në tokë. Pra, është një ngjarje e jashtë zakonshme për ne të verbëve, që ne të sidhen në atë dhoj fermet ajo kompani të cilën unë jam takuar disa herë me ta, edhe me shefin e qarkullimit, edhe thotëm ka bashkia bërgjë. Zhbërgjë që kena ne bashkis, a shtetit, pse ne jena invalid. Pra, leti zgjidhin problemet bashkata dhe kompanijat menojnë edhe për invalid që janë me karrocë, e jo të majnë autobuza në të farfejet që majnë ata. Probleme ka dhe me lëvizjet në rrugë. Kena rrugët që s'ka ma për dresë se janë. Pse? I verbër mërë me kalu nga tërtuarin, tërtuar tjetër, haset në makina, vehet përthuar, edhe nuk mund kalojnë as karroca e invalidve, si ka dhe të verbër, që janë me karroca, edhe ne të verbëve si mund kalojnë në përta. Pra llogorit, sa tregtarë që kanë dhe blokojnë rrugën, tërtuarin, thua se nuk ka absolutisht as polici bashkiake dhe as polici shtetit. Prandaj vëmendja duhet të jetë më e madhe ndaj kësaj kategorie.